Ke bërë koalicion me PD-n, duke qenë në LSI, ke bërë koalicion me PS-n, duke qenë në LSI, tani shkove në PS. Tani këto tre momentet, si i vlerëson? Kush është më i miri? Unë besoj që bashkëpunimi me Për ata që s'e dinë, në 2009-ën bashkëpunimi i LSI-s me PD-n dhe në zgjedhjet e fundit. Në 2013-ën me LSI-s me PS-n dhe tani në 2025-ën je all inclusive me Partinë Socialiste. Unë besoj që bashkëpunimi me Partinë Demokratike, sado që mund të ketë qenë një vullnet pozitiv i drejtuesve për pas një koalicion, ka qenë sfilice për bazën poshtë. Baza nuk ngjit kur Atëherë s'thoshe kështu ti, Indrit. Kur ke të bësh, ndoshta mund të riktheni deklaratat e mia për sa i përket kësaj çështje dhe mund ta shikoni kam thënë apo s'kam thënë kështu për sa i përket bazës dhe çështjes që ka të bëjë me qytetarët. Ka qenë sfilice dhe këtë e din gjithë. Pra, është shumë e vështirë. Në 2009. Po e them që për te vullnetit pozitiv të leadershipit. Po, në 2009 gjithmonë. 2009 dhe në zgjedhjet e fundit lokale të 2000. Po jo, 2009 që ishte në pushtet, flas, pushteti qendror, se ajo ishte më rëndësishme, Indrit. Ishte eksperienca e parë e një bashkëpunimi, po e them edhe një herë që për te vullnetit pozitiv që mund të ketë pas leadershipi, bashkëpunimi poshtë i një nuk ishte natyral, qendrës së majt me një nuk është natyral, ishte sfilit. Po në 2013 ishte e sforcuar për sa sforcuar. Po në 2013 angazhimit. Besoj mund të shikoni rezultatin e 2013-s. Rezultati tregon qartë që ka qenë një ngjitje natyrale. Po pse i ti pse? Nuk është vendim që ka marrë unë. S'e di atë. Atë s'do në kundër. Prandaj politika 2017 habia më e madhe Indrit Braimllari ishte ç'pati LSI që iku nga koalicioni. Ti kuptove gjithë çfarë ndodhi? Prandaj një politikan e kultivon eksperienca. Kam qenë jo me eksperiencë që kam tani. Ti ke qenë sekretari i përgjithshëm? Po pra, po nuk kam pas këtë eksperiencë politike që kam tani. Edhe këtë duhet e pranoj. Po ti ishe me këtë eksperiencë tani, ç'do bëje në 2017? Do të vazhdoj një koalicion të majtë. Patjetër. Do të thonë nuk do vazhdoje, nuk do largoheshe nga koalicioni kjo fjalë. Absolutisht. Po, mund të dhe besoj kjo është 80% asaj që mund të kërkonte edhe baza e partisë në kohë. A, do të thënë ti thua që baza, njerëzit e kërkonin vazhdimin e koalicionit. Je i sigurt për këtë? Shumë i sigurt. Shumë i sigurt, ë? Po atëherë çfarë ndodhi? Pse e bëri? Tani kjo është një gjë që i përket shkuar, nuk dua të ndalem te kjo. Unë do të flas për të ardhmen. Unë po jap opinionin dhe mendimin tim për këtë situatë. Këtë podcasti i Edi Ramës, po nuk Po jo, nuk mund të flas. Se atje ishte shumë pozitiv. Po ishte, po pikërisht po unë ishte shumë natyral. Shiko, unë të respektoj shumë dhe ti e di se çfarë vlerësimi kam për ty. Kur dalim nga dera, unë të kam mik, të kam shok, po këtu ti këtu unë ta thash, këtu s'jam pozitiv. Unë ta thash shumë qartë që bashkëpunimi me një forcë të djathtë për te dëshirës së leadershipit është sfilice për bazën poshtë, nuk është natyrale. Bashkëpunimi i së majtës ka qenë natyrale dhe ka treguar rezultati. Tani kjo gjë është e vërtetuar, nuk ke pse më. Nuk i the njëri Ilir Metës atë çfarë po bën? Unë mendoj që sot më e rëndësishme është që të fokusojmë energjitë tek gjenerata e re dhe jo, të pse po këmbgulun te kjo pyetje? Sepse do ishin gjërat ndryshe, këtu e kam fjalën. Okej. Unë pikërisht tani kam se unë zgjodha këtë rrugë pikërisht për këtë arsye. Tani kam një pyetje, ju përmendët listën e Tiranës. Më bën përshtypje që ka shumë nga bashkia e Tiranës aty. Aty është kryetari i Këshillit Bashkiak, që pavarësisht se është në Korçë, po është pothuajse deputet i sigurt. Aty është nënkryetari i bashkisë në Tiranë, kandidat për deputet. Aty janë disa anëtarë të Këshillit Bashkiak. Është ju, Alit Valteri e disa të tjerë, mos gaboj. Aty ka dhe që të njësi, kryetar të njësive, Florian Pullazi, fjala vjen. Tani, ç'është ky numër kaq i madh të njerëzve të bashkisë ose edhe drejtorat të bashkisë Tiranës në listën e kandidatëve të Tiranës? Do të thënë kërcet kjo pako, Indrit. Unë besoj ekipi që ka përpunuar apo ka rakorduar listat për deputet ka menduar fitoret. Dhe ajo listë është bërë për të fituar. Fatkeqësisht nuk ndodh shumë kampin tjetër. Do të pyes për kampin tjetër, po prit, jo, po e them pra, kalkulimi Po jo, ju thoni shyqyr nëse është kampi tjetër. Kalkulimi i një listë të tillë është bërë në funksion të fitores. Dhe jep siguri për qytetarin, siguri për votuesin që të shkojë drejt fitores. Dhe është e qartë. Dhe një fitore bindëse. Sepse ju e shikoni që në listat e mbyllura janë ju është dhënë mundësia gjeneratës së re. Pra, ju e shikoni që personazhe shumë të rëndësishëm të Partisë Socialiste janë në listat e hapura, do punojnë për të mbarë mbështetjen e vet qytetare, që sepse gjithmonë kanë pas mbështetje shumë të madhe. Po mirë, Rama, pse se vendosi emrin te lista e nuk hapur? Atëherë. Po do opinionin tim personal. Po. Do shkonin gjithë votat për Edi Ramën, do të ishin tjerët. S'di që gara e drejtë. Ky është problem teknik e ke Ky është po, ky është mendimi mendimi personal, nuk është se Jo, po ti e njeh mirë atë terrenin aty, ti nuk e thua kot. Sekretari i partisë do jetë, i cilësdo partie, do jetë në listë të hapur. Do t'i japin të gjithë aty votën. Patjetër nuk ka konkurrencë. Po, mirë, kjo është e rëndësishme se ti e njeh këtë, e di. Ndërsa aty, ndërsa aty, duke qenë aty, çfarë ndodh? Është një listë e punuar për të fituar. Jo, çfarë ndodh? Si shpërndahen votat e kam fjalën? Votat, unë besoj që votat shpërndahen tek gjithë kandidatët, mbi peshën më të madhe që kanë elektorale. Ajo është një parti e madhe, një parti e cila është organizuar, tani më atë e dinë të gjithë që Partia Socialiste është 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 organizuar. Dhe mendoj që lista është është menduar në atë mënyrë për të sjellë fitoren e, e Partisë Socialiste dhe besoj që është një përzgjedhje shumë shumë pozitive, duke e parë dhe nga jashtë atë listë, pra është ruajtur një kombinim i gjeneratës së 2009-ës me gjeneratën e re. Ju shikoni që shumë të rinj janë në në listë të mbyllur, për shembull në Tiranë në listë të mbyllur është Erion Male, një një pedagog, një djalë jashtëzakonshëm pozitiv, i cili do të jetë deputet në parlamentin Edhe ajo vajza Gjuzi. Edhe edhe Gjuzi, e cila përfaqëson përfaqëson Kavajën. E bëri një kështu, pra, tha, e tha dhe vetë ajo që pra, më priu tha fati, tha vetëm tha për një gjë tha që. Ju jeni gazetari i vjetër dhe ju dini shumë mirë që daljet e para publike kanë ato kostot e veta, por e rëndësishme është që gjatë rrugës të përmirësohet dhe besoj që është një ekip i konsoliduar dhe është një Endrit, s'ke bërë një dëshirë. S'ke bërë një një muf kështu ti në daljet e tua të para. Nuk ke qenë i jashtëzakonshëm, nuk ke qenë si tani, po muf nuk ke lëshuar, ë? Sepse unë vija nga një forcë e tretë që punonim shumë për të mbajtur rezultatin, realisht. Edhe duke qenë se punonim shumë, ishim shumë të kujdesshëm, deklarata publike në terren etj, është histori tjetër ajo. Tani por, ju thatë por, që por po, është një dëshirë qartazi e kryeministrit Rama për të pasur një kombinim gjeneratash dhe për të pasur nesër një parlament me një gjeneratë të re. Pra, po them logjikisht ka dhënë mesazhin që atë çka un kam në dorë brenda partisë time ta bëj, po, po e bëj. Po çoj në parlament figura të reja. Po, drejt për drejt, pra nga lista e mbyllur. Qartë, juve ju ftoi Partia Socialiste, ju ftoi zonja Manastirliu apo zoti Rama? Ë Unë kam pas një komunikim publik, kam pas kontakt për t'u angazhuar, nuk kam pas kontakt, nuk ka qenë, po themi, ideja e përfshirjes. Je vetë ofruar apo të kanë kërkuar? E, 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 unë jam e thash kam një vit që nuk anga, nuk angazhohesha politikisht. Po e di më e di se të kam marrë një herë për intervistë e ke thënë po, nuk flas. Nuk flas sepse ishte një situata e tillë dhe nuk mundet bëj të hyja në një debat i cili nuk i shërbente askujt. Po pra, po tani të thirr, të thirr, të bën po, ofertë? Jo, ka qenë dëshira ime për të qenë për të qenë pjesë e strukturave. Je pra, je angazhimi tim, po angazhimi po, i angazhimit tim në Partinë Socialiste. Ka qenë dëshira ime. Ah, e kuptova. Tani, domethënë çfarë ndodh? Të jem korrekt. Po patjetër. Ka dy modele në këto zgjedhje. Dhe qartë ka dy modele. Modeli i një partie të majtë është Partia Socialiste. Po. Dhe modeli i një partie të djathtë është Partia Demokratike. Po. Dësh, ë, mundësia dhe hapësira për t'u përfshirë në politikë i një personi që nuk është i angazhuar në politikë, qartazi është tek Partia Socialiste, sepse unë nuk isha i angazhuar në politikë, isha larguar nga politika. Pra nga aktive. Një vit. Po. Pra qartë pse? Sepse ka dëshirë dhe vullnet kryetari i kësaj partie, kryeministri Rama, për të përfshirë element të ri në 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 atë parti.